Gjykata e Tiranës shqyrtoi këtë të martë kërkesën e deputetëve që dikur mbështesnin nga Zmend Bardhin dhe që sot janë pjesë e PD-s së rithemelimit, ku pasi mlodhën Këshillin Kombëtar, vendosën të çregjistronin Lulzim Bashën si kryetar i PD-s nga regjistri i partive politike. Gjyqtari Gentian Marku vendosi shtyrjen e seancës për shkak se kërkon nga gjykata e lartë vendimin që ata kanë marrë për vulën e PD-s, pasi kështu do të vërtetohet legitimiteti i palës kërkuese, që në këtë rast është Këshilli Kombëtar i thirrur nga Gazmend Bardhi. Përfaqësuesi ligjor i PD-s së rithemelimit, Marash Logu, tha se është absurde që Lulzim Basha, teksa ka dhënë publikisht dorëheqjen, vazhdon dhe figuron në gjykatë si kryetari i Partisë Demokratike. Regjistri i partive politike, ku në rubrikën kryetari është emri i zotit Lulzim Basha, nuk përputhet në fakt as me realitetin faktik dhe as me realitetin juridik. Kjo sepse si ju e dini, dhe është botërisht e njohur, zoti Lulzim Basha, në cilësinë e tij si kryetar i Partisë Demokratike, ka dhënë publikisht dorëheqje në 21 mars 2022. Seanca e sotme u shtypur në datën 30 prill, që të administrohet dhe vendimi i zbardhur i Kolegjit Civil të Gjykatës së Lartë, sepse në kohën kur është kërkuar ky vendim, nuk i është vënë në dispozicion Gjykatës së Tiranës. Me arsyen se fillimisht duhet të legjitimohet kërkuesi, që në këtë rast është Këshilli Kombëtar i thirrur nga Gazmend Bardhi, gjykata la pa vendim edhe kërkesën për pjesëmarrje në seancë të përfaqësuesve ligjor të Lulzim Bashës. Në rastin konkret, gjykata duhet vlerësojë nëse pretenduesit e përfaqësimit të Këshillit Kombëtar, cilët pretendojnë që përfaqësojnë njëkohësisht dhe Partinë Demokratike, kanë apo jo të drejtën të drejtohen gjykatës me këtë kërkesë. Vetëm pasi të shqyrtoj nëse këta njerëz kanë legitimitet, gjykata do të vendosë pastaj të shqyrtoj kërkesën tonë për të qenë palë në gjykim. Seanca e radhës do të zhvillohet në datën 30 prill në orën 11.